Arrestimi i liderit të AK-s Ramush Haradinaj nuk i ka bërë bashkë deputetët e kuvendit të Kosovës për miratimin e një rezolute, ku do të kërkohej lirimi me një hershëm i ti, por edhe nëse do të miratohej një rezolute tillë, ajo nuk do të respektohej nga qeveria e Kosovës. Këto komente i ka bërë deputetja e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Teuta Haxhiu. Ajo shtoi se Haradinaj që nga arrestimi i ti nuk ka pasur përkrahje institucionale. Unë personalisht e tham, nga përvoja që kemi nuk do të respektoj nga qeveria Republikës Kosovës. Me gjitha ta, se a ka pasë mbështetje institucionale, kuvendi do të, sepse është organi maj lartë legislativ, do të kishtë thonë e fjallin e vetë të pakten ato që ka ishë që au kërku prej kuvendit, prej përfajsuzve të popullit, sepse populli ku do përkërkon. Si pas Haxhiut, as kryeministri Mustafa që në ditën arrestimit të Haradinajt nuk ka reaguar tek shteti i Francës, në atë vend që është arrestuar ish kryeministri i Kosovës. Haxhiu foli edhe rreth protestës gjithë popullore në 6 qendra të Kosovës. Si pas saj, populli dhe partia që ai është pjesë nuk do të ndalen se protestuari për lirimin e Haradinajt. Do ditë nuk do të ndalemi, nuk po ndalen qytetarët në përkrahje, sepse ata janë kërkues të më të mëdhaj, pra që çdo ditë kërkojnë të bëjmë protesta kudo në për Kosovë, sa është në diaspora, Amerike e gjithiu, për të liru sa më parë pra e Zoti Haradinaj. Mirë po, apo bëjmë ne ata që farë duhet, qytetarët po, por institucionet fatkeqësisht jo. Haxhiu tha se kjo qeveri duhet të mos vazhdoj dialogun me Serbin, si pas saj, asnjë përfitim nuk ka pasur Kosova nga dialogu me këtë shtet. Deputetja e AK-s beson që nesër do të lirohet Haradinaj. Si pas Haxhiu, shteti i Francës duhet të marrë për bazë vendimet e gjykatës së Hagës për Haradinaj.